Skuadra e Hysit ka nisur ta ndërtoj lojën rreth ti. Fiton Hajdari është njëri prej futbollistëve më të përfolur kohëve të fundit në Super League. Ai është më meritori pse Hysi mposhti me merit këtë vit kampionin Prishtinën dhe nën kampionin Trepça 89. Në moshën 10 vjeçare, Hajdari nisi karrierën si pionier të Besiana. Nga viti 2008 deri më 2010 mori zanat të shkolla e futbolit Kurda. Në fillim të vitit 2010 ai u bashkua me Hysin. 22 vjeçari debutoi pikërisht në edicionin kur Hysi u shpall kampion për herë të parë në histori në elitën e futbolit kosovar. E portierët veç kanë nisur t'ja kenë frikën kur ai është në posedim të topit. Në ndeshjen e fundit me Lamkos Kosovën, Hajdari shënoi ndoshta golin më të bukur në karrierë, ishte i treti për të si vjet. Padyshim këto janë momentet më të ndritshme në karrierën e këtij 22 vjeçari, që premton shumë në të ardhmen.